Me Redion Qiriazin, ekspert njohës shumë të mirë të çështjeve të sigurisë, ndajmë sot një bisedë fokusuar tek lufta. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne. Tani, meqense ishte zhvillimi i ditës, shqetësimi apo vendet e gjyrit në panik, rafinerite naftës të Iranit, pra një sulm nga Izraeli drejt Iranit, mund të bëj pasaj që Irani të akmerret, por nuk do di me këtë akmerret apo mund të përfshihen të gjitha vendet? Unë mendoj që nuk do të përfshiheshin të gjitha vendet, por për të arritur te ai përfundim. Mendoj që Izraeli është interesuar që të nxisë një konflikt më të gjerë me Iranin, duke ditur që ka në mënyrë të pashmangshme, si thua, siguria e Izraelit ose mbijetesa e Izraelit është pashmangshmërisht e lidhur me interesin e Amerikës dhe rrjedhimisht do të ishte një formë për ta tërhequr Shtetet Bashkuara të Amerikës në një konflikt, pra për të mbrojtur kurrizin në këtë rast nëse do të përshkallëzojë lufta deri në atë nivel. Kështu që mendoj që Izraeli do të ketë një farë përgjigje, ashtu siç edhe është premtuar. Një farë përgjigje apo një përgjigje të fortë dhe vdekeprurse, siç ka thënë ministri Joav Galan? Tani kjo shumë nga kjo do të varet edhe nga negociatat. Arsyeja pse Irani nga ana tjetër është duke u përpjekur që të bëjë këto negociata, pra diskutimet në diplomacia e derës së pasme, është pikërisht që kjo përgjigje të mos jetë kaq e madhe sa që të detyrojë në një farë mënyrë Iranin pastaj të përshkallëzojë, qoftë për të ruajtur fytyrë, por qoftë edhe për të mos për garantuar se thuaçi ndryshmërinë e regjimit i cili pret nga populli ose populli i Iranit pret që regjimi të ketë një përgjigje të fortë nëse Izraeli do të sulmonte. Prandaj ata përpiqen që kjo përgjigje të jetë në një farë mënyre e limituar në mënyrë që thashë edhe njëherë Iranit mos e përshkallëzoi dhe më pas Irani Izraeli ta përshkallëzoi deri në pikën ku nuk ka më kthim, kalohet një vije kuqe dhe kemi një luftë të shkallë më të gjerë.